Shumë bre popull faqezi. E pash Taulant Ballën krah për krah me djalin e Hashim Thaçit. I njëjti pis dje në parlamentin e Shqipënisë e ka çu kartonin e kuq se ka votu rezolutën kundër Serbisë me njoft gjenocidin. Sot i njëjti del aty në protest, anë edhe një farsetre kuq e zi, e kish pas vesh e sene afër djalit Hashim Thaçit, kishe pedu në UÇK-në e kishe pedu Kosovën. O, kloshar, po ti dje nuk e votove, e ke çu kartonin e kuq, e sot del aty në protest e na shet men më shpioni i Beogradit. Po qysh t'lonë mërgjini ato me dal, pa a kanë gjak shqiptarë që ata që i ki rrethit e me t'lanë ato, po ti shkel me o dësh me qitë për atushit. Dje ke çu kartonin e kuq se del kishe për mbron në qykënën. Pu bre, po pisi që ishe kanë.